shumë se jam vlogs TV. O jam mëmza. O jam vëshi. A sa janë këtu në video tjetër, që para se më janë zgjidhur. A dhe si sa mos hara në vepo. Me bo like, share, subscribe. Mos hara në vepo subscribe channelin për më pjesë. Abstavali. A dhe follow në Instagram hanta video që pas hanta në lama TV. U vaj në lama video që shtatë link atë që si vi keni portin description. A dhe më sa vëllë. Keni me poni vlog shumë të mirë që e keni ablej fifon, da me thonë e këmë dzeni pull në YouTube, ju keni votu, aje foto që këtë qëtu, edhe keni votu me blej fifon, edhe e keni ablej fifon, që ki vlogit e ku e keni ablej fifon, kurse mas që ti vlogit, ne i sërmën dhe një video, ku kum lujt, hop, që shto Madrid, dhe një video ku kum lujt, une kum kryu një lojtar, në FIFA 17, edhe kum lujt, kështu që nëse dhe me po alo video me FIFA 17, atëherë bane like qëtë video edhe subscribe channelin, ta di që apo ju pëlqen loja. S'ke në shumë e folë ma shumë, shio në video. Ma pëse më dhe që ta e në shku me mërë se te, pazar. A këna më këtë nalë që të lujtë, me. Ma më zërë, në shikë. Rrugës për te FIFA. Ta me lënë që sa që dhe shumë. Like. Në samë dhe ta shta pravoj një loj. Zdi se pas kanë zetë lejtarin e Real Madridit aty. Kur në foto është lejtari i Borussia Dortmundit. I don't know. Mirë po ta pravoj një loj El Clasico Barcelona Real Madrid. Ta shetë që përshkora. Edhe pse kina bu një video më baheret. O, në samë dhe e di që lojen, se kina më normal taze për në të qanë, se është më shtrejt. E këna më në më kështu në pazar edhe Andovski, Aubo Mojang, Dembele. Kue kam mesin? Nga gol jam të lujt 2-0. Me profesional jam të lujt edhe s'kom lujt moti. Kështu që është normal e me hup. Mirë po, edhe kam e fitu. Manën men. Edhe kam e fitu. Manën men. A ju thash që ka me fitu? 3-0 kom hup. Oke, mësa dhe që thash të me fillim s'kom lujt moti. Ama, je, 3-0 nuk është shumë. Kom dhe 5, a 6, 3-0 nuk është shumë. I kom po të aksionit mira, si kom në qëzu, nërma se veç kom lujt. Mirë po, s'kom mujt mi realizu dhe në gol. Finishingin e do të lejtartë. Dhe të mesin e kish hejkaj, ku e kom lej. Kështë që u vezi dimir i këthuj lejtartë. E prejsh për ku gjepi shkolle, i dikëthen lojtartë, dhe sëmë të live me këtë loj, a nesër, ua, guksima. Në sëmë të live me këtë loj, a nesër nështë i del një video speciale ku ka me kriju një karakter si une dhe kina me lujtë karierë. Shtu që, like, subscribe, edhe, vazhdojmë këtë jo vejzi. Në thonë le, ora 15.4, vejzi më do këtë se qëta vjesë e i ka veç 4 orë, mirë po se dhe e shumë i kur dje. Zbër ke FIFA o budel? Ba. Bombe? A shire? FIFA. O këzove? Ja. Që u vejzi është të lujt FIFA me bytyqin. Që shkart ki bytyqi e merë një vesh videon të vazhdim. O, këtë në fëmë dhe e bëta me videon. Ishalla ju ka përqy. Falemderi që e këni kështë videon të infon. U vejgjë është të lujtë për momentin. Mësë haron me bo like, share, subscribe. Shihemi në videon tjetër. Peace out.